Kjo konferencë është ndër të rreth një pyetje. Pse vendosimi i punës së gjykatave është i domosdoshëm apo i nevojshëm? Për shkak se pa vendosim ne s'mund të kemi besim. Thjesht e thënë, njerëzit nuk mund të besojnë atë që s'mund ta kuptojnë, më mërmënia që gjithë ju pajtoni me mua. Kjo është poshtë rasti me gjysorin. Kur gjykatat të flasin në mënyrë zyrtare, e dini se kjo është gjuhë e bukur që vetëm njerëzit që kanë diplomuar në drejtësi mund të flasin më shumë se sa të tjerët dhe është shumë e vështirë për qytetarët që të vinë më afër tek këto institucione. Komunikimi i oficerëve të gjykatave duhet të shkojë me më tutje që të bëj punën e këtij institucioni të rëndësishëm të kuptueshme dhe të kuptohet dhe kjo duhet të jetë rasti në çdo ditë vetëm në mënyrë ideale. Puna e gjykatave duhet të komunikohet në mënyrë aktive dhe në mënyrë proaktive, dhe se kjo është veçanërisht e rëndësishme në disa raste. Pra çka bëjmë ne kur qytetarët kanë pritje të ndryshme nga një akt gjykim dhe pastaj akt gjykimi është tjetër? Si e komunikojmë shpallën fajtor? Pra kjo është një sfidë e madhe për gjyqësorin, sipas mendimit tim së pakut, për shkak se nëse gjykata dënon të pandehurin, liron të pandehurin, atëherë kjo duhet të kombinohet me komunikim efektiv, duke detajuar në mënyrë me fjalë shumë të thjeshta vendimin. Në këtë mënyrë qytetarët do të ekspozojnë krejt mikpritjes së informatave në një rast veçanërisht, në një rast që është në sy të publikut. It was scary. Ka qenë frikësuese, gazetarët s'ka mund të marrin informata nga gjykata, gjyqtarët po shkruanin në një gjuhë shumë të rëndë duke përmendur, cituar nenet nga ligjet që kanë qenë të paqartë për publikun. Publiku, zonja dhe zotrin, nuk ka një diplomë në drejtësi, pra. Kjo është e kuptueshme mirë, pra, porosia duhet të transmetohet në mënyrë të qartë, plus gazetarët kanë pas probleme sa i përket gjyqtarëve apo zëdhënësve të gjykatave që kanë qenë të padisponueshëm për shkak se kanë pasur raste të tyre. Pra, kryesisht se si ka filluar krejt kjo? Këshilli i medjave të gjyqësorëve është një institucion unik, jo zyrtar, që gjenden brenda Asociatës së Gjyqtarëve në vendin Maqedonisë, i bashkon gjyqtarët, gazetarët për të diskutuar çështjet me rëndësi. Gjykata në një projekt dyvjeçar të sponsoruar nga ambasada amerikane në Maqedoninë dhe zbatuar nga Asociata e Gjyqtarëve dhe me qëllim të promovimit të transparencës gjyqësore, objektivi kryesor i këshillit për të ndërtuar urat, marrëdhëniet mes profesionistëve, balancojnë çasjen në informata me mbrojtje, siç përmendi Jana, të prezumimit të pafajsisë,